Për shëndetë e Ministrisë së Bashku, vjojmë transmitimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirën e fleshit informativ të orës 10, s'pari ndajmë ngjarjet kryesore. Në gjitha universitetet e vendit ka nisur sot viti i ri akademik, ku në vitin e parë rezultojnë të regjistruar rreth 20.000 studentë. Ndërkohë, studentët e mjekësisë protestuan duke bojkotuar mësimin dhe ripërsëritur qëndrimin e tyre kundër kontratës që i mban peng diplomën 5 vite pas studimeve. Adriatic Doga, një prej tre objektivave që dyshoi se do të vriste banda e lehtë Xhiut, ka folur për Report Televizion. Avokati nga Lushnja thotë se u takua me të penduarin Ertan Tafani 3 muaj më parë, por e shet pabesueshme dëshminë e tij. Madje, ai thotë se pas arrestimit familja e Riut e kërkoi si avokat. Pas 7 ditësh vjen ende betejë me flakët në masivin pyjor në Pishporo Darzes, ku forcat operacionale janë duke punuar për vënien nën kontroll të vatrave të zjarrit. Sipas shefit të shërbimit zjarfikës në Fier, Zia Hyka, vatra më problematike mëngjesin e kësaj tënde mbetet Darzesa, që rrezikon përfshin lokal, ndërsa kanë mbritur dhe po punojnë bashkëshorën e flakëve dhe 2 helikopter. Në muajin e ndërgjegjësimit kundër kancerit të gjirit, kryeministri Edi Rama ka bërë thirrje grave dhe vajzave që të kujdesen për veten duke bërë mamografin. Nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale, Rama apelon që të kryejnë kontrollet mjekësore për të parandaluar këtë sëmundje. Një javë pas sulmit terrorist në Banjsk, ministri i Brendshëm i Kosovës Xhelal Zveçla dhe kreu i policisë deklaruan për mediat se sulmi nga ana e Serbisë kishte për qëllim aneksimin e veriut të Kosovës. Gjatë një konference, ata publikuan fakte dhe dëshmi të reja për ngjarjen. Britania e Madhe do dërgoj trupa shtesë në misionin paqëruajtës të NATO-s në Kosovë, KFOR. Ministria Britanike e Mbrojtjes konfirmoi se 200 trupa shtesë do dërgohen në Kosovë pas tensioneve të fundit në veri. Në nisje të edicionit të 15 të Superligës së vajzave, Vllaznia rikonfirmoi ambicien për titull duke fituar 3-0 kundër Partizanit. Futbollistja Megi Doçi tha se është shpejt për të folur për trofe, por shtoi se objektivi është vetëm fitoria. Në ndeshjet e tjera të javës së parë pati një seri golash.